Ne Elbasan janë evidentuar 1.132 metra katror të zona me objekte që nuk janë funksion të spitaleve dhe qendrave shëndetësore. Aksioni për pastrimin e territorit brenda dhe jashtë spitaleve u njoftua nga Ministria e Shëndetësisë Ogerta Manastirliu gjatë një vizite në këtë qytet. Aksioni do të zgjas 100 ditë dhe do të shtrihet në të gjithë vendin. Brenda 100 ditëve në të gjitha spitalet rajonale, spitalet bashkiake apo dhe qendrat e tjera shëndetësore të cilat kanë aktivitete jo spitalore, të mundemi që t'i çlirojmë këto hapësira për t'ia rikthyer stafit, për t'ia rikthyer personelit, por për t'ia rikthyer dhe qytetarëve. Ministri Manastirliu prezantoi dhe uniforma të reja për stafin mjekësor të spitalit Xhafer Kongoli në Elbasan. Manastirliu tha se edhe këto uniforma do realizohen brenda 100 ditëve për çdo staf mjekësor në të gjithë vendin. Të gjitha spitalet tona do të kenë një standard uniformash për gjithë personelin infermieror dhe mjekësor. Dhe siç mund t'i shohim, duke filluar që nga personeli i pediatrisë, nga personeli i sallave, nga mjeku, infermieri, personeli i laboratoreve, personeli i mazherisë dhe personeli sanitar në gjithë spitalet do të ketë një uniform tashmë të standardizuar. Ministra e Shëndetësisë thotë se aksioni do zhvillohet në bashkëpunim me IKMT-n dhe institucionet vendore.